Lidhja Demokratike Kosovës ka shprehur shqetësimin për mos vazhdimin e kontratave për 1.000 punëtorë shëndetësor të cilët ishin të angazhuar gjatë kohës së pandemisë. Në një konferencë për media, zyrtarët e LDK-s adresuan çështjen e mungesës së stafit shëndetësor dhe ikjes së mjekëve nga Kosova. Për mos vazhdimin e kontratave të punës për më shumë se 1.000 punëtorë shëndetësor, të cilët u angazhuan në ditët më kritike të pandemisë, ka reaguar grupi ekspertëve të shëndetësisë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ata kanë thënë se kjo mungesë stafit e rrezikon edhe vaksinimin me dozën e tretë për grupet e ndjeshme. Me këtë reduktim të stafit, vaksinimi kundër COVID-19 do të rrezikohet në të gjitha komunat e Kosovës. Mungesa infermierve thuajse është evidente në çdo klinik të shërbimit terciar, në spitale rajonale dhe në qendrat e miksisë familjare. Rast tipik është klinika pediatrike Sheika Fatima, e cila ka filluar tani rishtazi punën, e cila ballafaqohet me mungesa të mëdha të stafit të infermierve. Ndërsa Ekrem Hyseni tha se mungesa e stimulimit për mjekët e rinj që ata të marrin specializimet për të cilat ka nevojë shëndetësia kosovare dhe paga e ulët në rajon, po ndikon në largimin e mjekëve dhe infermierëve jashtë vendit. Specializimet, ministër, bënë konkursin e specializimeve vjetor. Kjo ka me ndihmu mjekët e rinj, mos me e marrë rrugën me ikë jashtë Kosovës, por me ju dhonë mundësin, mo eduku, në Kosovë dhe një kosisht me edhon kontributin e ty në këto. Në munges të stafit shëndetësor, disa shtëpit të shëndetit të komunës e fush Kosovës dhe të Podujevës tashme janë byllur, madje komuna e Podujevës funksionon me vetën